Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Studimi fundit, kombinoni kakao me kafe dhe mbani larg këto sëmundje të trurit. A e dini se pirja një kafeje të kombinuar me kakao përmirëson funksionimin e trurit? Ky është zbulimi fundit nga një grup psikologësh, ku studimi analizojnë në mënyrë specifike efektet e kakaos dhe kafes pasi e konsumuar një grup njerëzish në New York. Le të zbulojmë se si u zhvillua studimi dhe cilat ishin rezultatet. Studimi i kryer ka treguar se kakao dhe kafeja janë kombinimi përsosur për shëndetin e trupit tonë. Studimi zbuloi se kjo përzierje është dobishme për rritjen e produktivitetit dhe përqëndrimit, pasi të marra në doza të caktuara, ato ndihmojnë për të mbajtur larg ankthin, lodhjen, rënjen e energjisë. Eksperimenti u botua gjithashtu në një revistë shkencore, ku në mënyrë specifike tregoi se kakaoja nga njëra anë rrit rrjedhjen e gjakut në tru. Një mënyrë kjo që i bën njerëzit më reagues dhe intuitiv, kjo përkthehet në një rritje të përqëndrimit dhe të vëmendjes. Në rastin e kafes që përmban kafein, nga ana tjetër, ndihmon për të luftuar lodhjen dhe për të rikuperuar energjinë, sidomos kur ndiheni më të lodhur. Si u realizua eksperimenti? Një grup njerëzish i u dha pije, por ata nuk ishin të vetëdijshëm për përmbajtjen. Këto janë katër llojet e pijeve: kafe dhe kakao, kakao dhe kafe pa kafein, çokoladë, placebo në të cilën nuk kishte asnjë nga të dy përbërësit. Rezultatet e studimit. Rezultatet e eksperimentit treguan se njerëzit që pinin përzierjen e kafes dhe kakaos u përgjigjen shpejt dhe sakt në teste, krahasuar me ata që pinin tre pije të tjera. Përkundrazi, në trurin e tyre u gjetë rritje qarkullimit të gjakut, por nuk ndodhi as takikardi dhe as të raste ankthi. Si rezultat mund të konkludojmë se ishte një studim surprizues dhe i kënaqshëm, kështu që kombinimi kakaos dhe kafes mund të ishte një pjesë e ardhmes. Kjo rekomandohet veçanërisht për studentët dhe këdo që dëshiron të përqëndrohet në përfundimin e detyrave. Është një ide e mirë ta filloni ditën me një filxhan kakao dhe kafe. Në fakt, studiuesit dëshirojnë ta thellojnë këtë studim, pasi dëshirojnë të përfitojnë nga këto rezultate dhe të kuptojnë nëse ka substanca të tjera që mund të sillin këto përfitime. Kështu që ne përfundojmë duke thënë se kakao është një aleat i shkëlqyeshëm kundër kolitjes. Prandaj, përveç që është i mirë, sjell edhe përfitime për trupin ton. Kafeja është një pije që na mbush me energji, veçanërisht kur jemi të lodhur më shumë se zakonisht. Kafeina është një stimulues i fortë për trurin. Ajo e bën njeriu më të egzaltuar, ndikon tek humori dhe gjithashtu te mënyra e përpunimit të informacionit nga ana e trurit. Në këtë artikull do të mësoni më shumë se si ndikon kafja dhe përgjithsisht kafeina në disa aspekte të shëndetit mendor. Ndikimi i kafeinës tek humori. Kafeina e bën njeriu më të vëmendshëm dhe të ndihet më i arrir. Ajo mund të përmirësoj humorin, veçanërisht kur njeriu ndihet më pak energjik, por si çdo stimulues tjetër, ajo rrit dozat e ankthit, të cilat tek disa njerëz rriten ndjeshëm dhe shkaktojnë luhatje të humorit. Rekomandohen jo më shumë se 3 kafe në ditë. Ndikimi në aktivitetin mendor. Kafeina përmirëson aktivitetin e trurit në mënyrë të ndjeshme. Njeriu bëhet më vigjilent, i përgjigjet më mirë punëve të ditës dhe i përpunon më mirë informacionin. Thënë thjesht, kafeina është rruga më e shkurtër
drejt një aktiviteti më të mirë të trurit. Megjithatë, studimet thonë se përmirësimi i aktivitetit mendor nuk varet totalisht nga sasia e kafeinës së konsumuar në ditë. Nga ana tjetër, njerëzit me pritshmëri më të lartë në mënyrën se si kafeina do të ndikojë në aktivitetin e tyre, janë pikërisht këto pritshmëri që në vetvete orientojnë rolin e kafeinës në aktivitetin e tyre. Pra, pas pirjes së kafeinës, psikologjikisht ndihemi më mirë. A duhet të pini më shumë kafe për aktivitetin mendor? Ekspertët janë të mendimit se shtimi i dozave të kafeinës për të pasur një aktivitet më të mirë mendor është diçka e gabuar. Patjetër që kafeina sill përfitime të mëdha, por ato janë afat shkurtra. Si të tilla, ato mund ta shtyejë njeriu të pijë më shumë kafe, duke prishur balanca dhe duke rritur rrezikun e shëndetit. Një nga simptomat më të forta të sasisë së lartë të kafeinës është ndjesia e ankthit. Më pas, ulja e dozave të kafeinës shoqërohet me simptoma të tjera që ndikojnë në aftësinë e trurit. Fundja kafeinës si stimulues që është shkakton varësi dhe çdo varësi shfaqet me simptoma dhe efekte anësore. Gjë e më e zgjuar që mund të bëni është të përzitni kohën e pirjes së kafes në mënyrë që të merrni përfitimet më të mëdha të saj pa u përballur me pasojat. Ju rekomandon që të mos pini kafe pa ngrënë dhe të evitoni orët e mbrëmjes. Nëse ju pini më shumë se 3 filxhan kafeje në ditë, do të përballeni me efektet anësore të mëdha që kanë një peshë më të madhe se përfitimet momentale. Konsumimi i kakaos dhe pasur me flavonol në jetën e përditshme ndihmon për të rivendosur vitalitetin intelektual tek njerëzit me aftësi të kufizuara njohëse. Janë studiuesit italian që morën në analizë 90 njerëz të moshuar me dëmtime të vogla njohëse. Për rreth 8 javë, 3 grupet kanë konsumuar kakao me nivele të ndryshme të flavonolis, lartë, të mesëm dhe të ulët. Grupi që konsumoi kakao me përmbajtje të lartë flavonolis realizoi një performancë më të mirë se të tjerët për sa i përket testeve të vëmendjes dhe reflektimit. Flavonolis mund të jetë pjesë e një qasjeje dietike në ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit kardiovaskular dhe atë të trurit. Produktet që përmbajnë 80% kakao rekomandohen të konsumohen. Pini kafein shpesh dhe pyesni nëse kafeina mund të përmirësoj kujtesën tuaj. Si funksionon kafeina? Kafeina është një ilaç ngjitës që ndikon drejt për drejt në trurin dhe është treguar padyshim që rritet vigjilenca. Megjithatë, efektet e kafeinës në kujtesë janë më të ndërlikuara. Disa studime kanë treguar se kafeina mund të përmirësojë disa lloje të kujtesës, veçanërisht aspektet globale të kujtesës. Hulumtimi më i thellë tregon se dobia e kafeinës në kujtesë varet nga shteti. Kjo do të thotë se kafeina vetëm përmirëson kujtesën nëse përdoret si në kohën e marrjes së informacionit, ashtu edhe në kohën e kthimit të informacionit më vonë. Nëse nuk përdoret kafeinë në kohën kur paraqitet informacioni, njerëzit kryen më shumë dobësi nëse marrin kafeinë në kohën kur kanë nevojë për të kujtuar informacionin. Nga ana tjetër, nëse ata kanë pasur kafeinë kur marrin informacionin dhe nuk kanë kafeinë kur përpiqen ta kujtojnë atë, ata bëjnë më keq se nëse kanë kafeinë në kohën kur duan ta kujtojnë atë. Kafeina, nga ana tjetër, gjithashtu duhet konsumuar në sasi të moderuar, pavarësisht se është jashtëzakonisht e dobishme për trupin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!